Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në bibliotek. Depërtimi grek në Shqipni, 1990-1996. Ky është një libër që flet sigurisht për marrëdhëniet shqiptaro-greke. Autori është Esat Miftari, e kam të ftuar në studio. Zoti Miftari, mirë se keni ardhur. Në qeverinë e parë demokratike, Alfred Serreqi ishte ministër i jashtëm. Ju në fillim ishit drejtori drejtorisë së diasporës, më pas u bët këshilltari i ministrit. Pra, do thotë që kjo është një periudhë që ju keni qenë i pranishëm, në çfarë mënyre dëshmitari i ngjarjeve, keni prekur nga afër. Fakti që ju fokusuat në këtë periudhë, ka të bëjë me një nxitje të brendshme për të treguar dëshmitë tuaja që i njihni nga afër, apo ka të bëjë me faktin që kjo fjala depërtim që përmendin në titull, më shumë e përfaqëson këtë periudhë? Po nisim nga konstatimi i fundit. Krahasu me periudhën e mëvonshme, sigurisht që ky depërtim ishte më i dopt. Gjatë kohës së Serreqit, përkundazi, sepse depërtimi grek u intensifiku mbas 97-s. Po kjo ka pas shfaqje të veta shumë të fuqishme, që është në fillim, bile do të thosha edhe para se vendosje se qeverisë e parë demokratike. Por shtysa për ta bërë këtë libër është, si më thënë, e përzime, sepse nuk më jatën të thuhet se unë me qenë se isha pjesëtar në ato bisedime, pa ta shkakun kryesor për ta bërë librin. Jo, sepse unë me kulturën greke, me historinë e Greqisë, kam pas një marrëdhënie shumë më të hershme, me qenë se gjatë vujtjes së burgut për 9 vjetësh kam jetuar në një kapanon me emigracionin grek, prej të cilëve mësova dhe gjuhën greke dhe përmes tyne e ndoqa dhe shtypin e pakicës greke në Shqipëri. Ata kishin organin e tyne lajkovima, pra motivit ishin disa. Edhe motivi personal, midis? Që, po, absolutisht. Por, në analizë të fundit, ashtu që kam thënë, me qenë se këto marrëdhënie prekshin edhe interesat kombëtare, jo vetëm të shtetit e shqiptar, e ma imponun, si me thanë, hulumtinë e matajshem të dokumentacionit përkatës dhe të shtypit përkatës. Sigurisht këtu ka një ndihmë të jashtëzakonshme dhe ambasada jonë në Athinë. Pra, materiali ishte i gatshëm, përvoja personale paka shumë ishte aty, dhe kështu u saju ky libër. Pra, po thoni se keni pasur edhe mbështetje institucionale për këtë libër. Nuk ka ndonjë rrezik në vetvete ky libër për çështje diplomatike? Nuk i rrezikon? Jo, absolutisht. Unë asnjë përkrahje, domethënë, institucionale nuk ka pas për këtë libër, se është Po ju kanë mbështetur ndoshta me dokumentacione, apo jo? Po sigurisht, aty arkivi dhe unë e kam thënë, parathënie, kam shpreh mirënjohjen time shumë të thellë për arkivin e Ministrisë së Jashtme dhe për materialet e tjera, burimet e tjera, edhe për bisedat që kam pas me refugjatët tanë atje, të cilët
ma kanë vizatu, si me thonë, me besnikëri. Panoramën. Panoramën. Po të shikojmë Kopertinën, ne këtu është një imazh emigrantës shqiptar që largohen me gjas, janë emigrantë që shkojnë në Greqi. E ju thoni depërtimi grek në Shqipni, ndërkohë që është pikërisht periudha kur kufijtë kanë rënë, dalja është lehtësuar dhe shqiptarët po dynden, pra shqiptarët po depërtojnë në Greqi. E ju flisni për depërtimin grek këtu. Mendoj se ka një dallim në këto përkufizime. Depërtimi grek në Shqipëri i dedikohet superioritetit të shtetit grek në ato momente kur mori kontakt me Shqipërinë, kur u hapën dyert. Kurse ajo që thonë ju depërtimi shqiptar në Greqi, ishte në trajtën e mjerë, në trajtën e refugjatëve, të emigracionit shpesh edhe të paligjshëm, pra pasqyron të gjendjen disproporcionale në shumë drejtime, që na dhuroi trashëgimia e diktaturës komuniste dhe enveriane. Pra ne po të duam ta karakterizojmë me fjalë konkrete, kisha me thënë se ishte momenti ma i trishtueshëm shqiptar, sepse ne u dorëzuam para grekëve. Fati na bani që të dorëzohem para tyne edhe të bëjmë punët më të rënda që ishin në dispozicion e Greqi. Pra ne kishim shku atje, si me thënë, si viktima. Që ishim në fakt. Që në fakt ishim. Por duhet të shpjegoj një diçka. Shkumja ka që madhe shqiptarve, në numër ka që madhe në Greqi dhe në Itali, nuk ishte vetëm thjesht akti jonë. A ishte vendimi i BE-s. Fani. Këtë momente shpjegon vetë Çuderu, zëvendësministja greke, e cila thot na rekomandum që ne Greqia dhe Italia të marrim në kujdestari emigracionin shqiptar. Për shkaqe gjeografike, me qenë se jemi kufitar. Kam qenu aty edhe në një vend se ishte Wolfgang Ischinger, një diplomat i shqum Gjerman, i cili bani vrejtje që u vërtetu nga koha. Dhe a e tha se po bat një gabim në Shqipërinë. Bara e emigracionit shqiptar duhet të shpërndarë në mënyrë ma proporcionale me shtetet e tjera antarët e BE-s, sepse duhet marrë konsiderat edhe faktori historik. Faktori historik e nxjerr Greqinë në një farë mënyrë mase të pa përshtatshme. Nuk ishte vendi i duhur ku ne duhet të shkonim. Absolutisht. Do flasim pak në detaje, do hymë në detaje, por përpara se shkojmë atje. Ju sapo e përmendët një detaj që e keni thënë në parathënien e librit, unë do ju citoj. E shtroni vetë pyetjen, pse ky libër? Pra mund të shtrohet pyetja, thoni. Pse i zgjodha për trajtim pikërisht marrëdhëniet politike të Shqipërisë me Greqinë? Përgjigjja do të ishte për arsyen e thjesht se ato ishin më të ndërlikuarat, më të gjallat, më pervazivet dhe në shumë aspekte preknin interesat jetike të popullit shqiptar. Jo vetëm si shtet, por dhe si këmbë. Pra lidhet me këtë që sapo thatë. Doni të thoni se në mënyrë specifike marrëdhëniet Shqipëri-Greqi nuk janë dhe aq të thjeshta, janë të ndërlikuara, apo në përgjithësi ne në marrëdhëniet ndërkombëtare jemi problematik? Jo, ne pra sa kam pa përjetu dhe gjyku, ne nuk kemi qenë as pak problematik. Kemi qenë të ndrojtur, të tërhequr? Ajo është rezultat i izolimit 50 vjeçar. Sigurisht që, por ka një diçka me Greqinë. Marrëdhëniet shqiptaro-greke kanë qenë intensive dhe gjatë Perëndërisë Osmane, si që dine. Edhe në periudhat e tjera, sepse këtu ka pas një pakicë relativisht të vogël greke, po ka pas një
prani shumë të madhe shqiptare edhe në vetë Greqinë. Pra marrëdhëniet si shqidimje historike kanë qenë shumë të ndërlikume, por për periudhën që po flasim, janë disa rrethana tjera që bajnë këtë situatë të komplikume ose të ndërlikume. Para punës kemi depërtimin e Kosovës si problematik në politikën zyrtare. Praninë e kosovarëve në Shqipëri dhe sidomos në Tiranë, vlimet në ish Jugosllavi, fillimi i lutjes qytetare, ose jo qytetare, po ndëretnike në Jugosllavi, ku Greqia mori anën e Serbisë. Dhe kështu që në mënyrë krejt objektive, nuk ishte takim për aq sa kam qenë unë i pranishëm. Nuk ishte takim me grek ku të mos trajtohet edhe problemi Kosovar. Edhe të mos përsëri të kërkesa jonë që ata të ndikojnë deri diku me aq sa kanë fuqi të Beogradi. Kurse ata kanë qenë shumë të qartë me ne, sepse e kishin pranuar tezën serbe se Kosova është çështje e brendshme e Serbisë. Pa me fjalë tjera që ne do të trajtoheshim si pakicë. Plus kësaj, që është kryesorja, ishte problemi qam dhe problemi i pakicave kombëtare, i pakicës kombëtare greke. Minoritarët grek. Pra, do të thënë, marrëdhëniet ushtrinë në disa drejtime, edhe kur nuk thushin shpesh me za, ato në nënkuptoheshin, dhe të qenë ata superior në aspektin diplomatik, politik dhe ekonomik, sigurisht që këto momente i shfrytzuan për të bërë presion mbi ne. Edhe je kanë bërë presionin, sepse pavarësisht që nuk thuaj zyrtarisht, projekti i Megali Ides ishte aktivizu. Natyrisht, me forma ma të buta, me forma, si me thanë, ma legale, internacionale, etj. Por fakti ishte që ne po përballeshim me pretendimet klasike greke ndaj nesh, të paktën po nisim që nga fillimi i këtij shekulli, i shekullit 20, domethënë. Në fakt, në momentin e rënies së kufive, pra me fillimin e demokracisë, është një, si thua, rifillim i marrëdhënieve tona me Greqinë, pra nuk është një vazhdimsi. Siç lexova në librin tuaj, marrëdhëniet deri në 1970, për rreth 30 vjet kishin qenë të ngrira. Në 1970 kishin filluar, por gjithmonë me një lloj droje nga ana jonë dhe me një lloj frike për t'i ruajtur marrëdhëniet. Le të flasim pak për marrëdhënien Shqipëri-Greqi gjatë komunizmit. Nuk e dini se mund të thuhet, mund të flitet për marrëdhënie të Shqipërisë me Greqinë gjatë komunizmit. Nga 71 mbrapa, as kjo nuk është një periudhë. Ato tentativat bashkin ka pas raste kur janë bërë tentativa për afrime, por në përgjithësi ne e dim se çfarë qëndrimi kemi pas ndaj regjimit të kolonelëve, para kolonelëve mbas tyne, sikundër e dim edhe qëndrimin grek ndaj regjimit komunist shqiptar. Pra, por të gjithë historianë tanë e pohojnë se gjatë regjimit enverist, çështja qame, që do të përbante boshtin e këtyre marrëdhënieve, e duhet të përbante boshtin e marrëdhënieve, ishte... Nuk ekzistonte. Nuk ekzistonte fare. Dhe unë e kam thënë, jam i atij mendimit me ata historianë që mendojnë se këtu ka qenë edhe kompromisi midis qeverisë jeshtu, midis qeverisë shqiptare dhe qeverisë greke. Kompromisi në kupton se sepse edhe Mitsotakis, kur e kritikon Pasokun, sundimin 8 vjeçar
nga 81 deri në 89. E kritikon pikërisht sepse ata nuk ishin pranuar me ngrit problemin e minoritetit grek në Kombet e Bashkuara të Amerikës. Dhe konkluzioni logjik ishte që ju mos e ngacmoni atë problem atje, ne nuk e ngacmojmë problemin e qamërisë. Pa ishte një kompromis plus sjellja me familjet e mëdha qame. Si që dim gjithë ato proceset gjyqësore që ishin të Sajume për gjykimin tim, dhe po që e përbajshin edhe një mesazh të fshehtë për Greqinë, që ja ne po e godasim pretendimin qam, sikundër qonin mesazhe që ne me burgosin e kosovarëve e denojmë iridentizmin kosovar. Por diçka jam kurioztare. Lidhur me këto problematikat, pra është thënë që ne nuk do prekim çështjen qame, nëse ju nuk do prekni çështjen e minoritarëve. Po. Në fakt, ishin dy probleme ekuivalente në peshë. Çfarë? Jo, nuk ishin ekuivalente, sepse këtu ne kemi trajtuar mirë, apo jo, minoritarët? Nuk ishte ekuivalente sepse ka një fakt tjetër. Dhe që kjo i dedikohet Evropës. Greqia, që është një 20-21, kur ban marrëveshja midis ministrit jashtëm grek dhe Nolit në Zhenevë, që të njihen pakicat kombëtare, ne e pranum këtë pjesë të marrëveshjes. Greket nuk pranun të ratifikojnë, edhe e refuzun, realisht e refuzun. Pra, Greqia, që herët, deklaroi se nuk pranon pakicë shqiptare në Greqi. Jo vetëm pakicë shqiptare, po edhe të pakicave tjera. Vetëm pakicë që e pranoi ishte ajo turke, edhe ata i quishin jo pakicë turke, po pakicë muslimane. Ishin një pakicë për 120.000 banorëve që as nuk vishin ma poshtë, as nuk shtoshin ma tepër. Me fjalë tjera, ishte një privilegj që i kishte siguru Evropa Greqisë me qenë arrogante në çështjen e pakicave kombëtare. Në libër thoni se në 31 dhjetor 1990 bëhet një kërkesë nga ana e grekëve që të vi Mitsotakis. E më duket kjo data 31 dhjetor më duket si një zgjidhje, si një kërkesë simbolike për një fillim të ri që do vinte, pra për vitin tjetër, për epokën e re që do vinte. Po kjo është interpretimi im. Flitej gjithandej, shkruani ju në libër, që grekët kishin pasur dorë, si thuash, në ngjarjet e dy korrikut. Pra ata kishin ndikuar në, si thuash, dyndjen e ambasadave nga shqiptarët. Është hela për një fakt apo është interpretim, pra, fjalë që thueshin? Jo, ka edhe fakte dhe interpretime dhe edhe deduksion logjik. Në që kuptim, mendimi im edhe shumë të tjerëve që i kanë studiu me ollësi këtë probleme, që futjen e ambasadas shqiptare e dinte përgatitjen e futjes në ambasadas shqiptare qeveria jonë. Qeveria shqiptare, Ramizalia, me shokët e vetë. Pra, edhe në një aspekt kishte dorë, por në caktimin e datës, sepse duhet pas parasysh që me një korrik Serbia kishte vendos të shpatë referendumin e vetë për heqjen e autonomisë e Kosovës. Nga ana tjetër, kosovarët pikrisht për këtë datë, për dy korrik, kishin vendos me shpallë deklaratën kushtetuese të Kosovës për të qenë edhe ajo republikë, si gjithë republikat tjera, në solucionin e parë të mundshëm që do të jipeshte. Prandaj, nga ana tjetër, Mitsotakis, me disa deklaratat të veta të asaj kohe, i bante ftesë pakicës greke që të mësynte konfinin edhe të vinte në Greqi, sepse nuk jetohet ma në diktaturë. Pra, Mitsotakis në këtë kohë deklaru si një liberator
jo vetëm i pakisës, po edhe shqiptarëve. Prandaj, deklarimi i pluralizmit shqiptar nga Ramizalia i krijoi atij pretekstin formal për të ardhur për të vizituar, se unë nuk do ta vizitoja Shqipërinë po të ishte ende regjimi komunist. Meqense u bua pluralist dhe po jap mesazhe të një dëshire për t'u afruar me Perëndimin, atë unë shkoj, por arsyeja vërtet atyre që kanë marrë pjesë dhe që kanë ndjek në kohën reale këtë vizitë, në japin shkaqet e tjera. Sepse ndodheshin para zgjedhjeve dhe opozita PASOK-u me shok edhe studentët fillun me qërtu sepse u shtu numri shumë i emigrantëve. Rjedhimisht ky ishte nxitsi i emigrimit të grekëve, por nuk shkon vetëm grekët, shkon edhe shqiptarë, sidomos zonat kufitare. Atëherë ai filloi me humb shumë autoritet, popularitet në Greqi, sepse u mendu se po krecnohet helenizmi i Shqipërisë. Se në qoftë se po vazhdojshin me këtë masë me shku minoritarët, atëherë nuk ishte më çështje greke. Po ai erdhë për me mbledh, si që kam thënë, një dhëmë kapitali politik, për shkaqe të veta, edhe në këtë kuptim e kam thënë edhe i qëndroj atij mendimit se ai ishte shumë i përzim në politikën e qastit me premisa serbe brenda shumë. Në fakt, më ka bërë shumë përshtypje ai detaj që flet për rrezikun e largimit të emigrantëve. Pra në fillim grekët i nxitën minoritarët largoheshin, pastaj kur panë që brenda 2-3 ditëve u larguan 3.000 të tillë, donin që ata të riktheheshin sepse donin që t'i mbanin këtu, pra të ishin të pranishëm. Ta ruajnë konsistencën e vet, po sidoqoftë, siç i kam dhënë pasqyrat që i ka hartu vetë Van der Stuhl, paksimi i minoritarëve vazhdonte. Biles afërsisht, sipas atyre pasqyrave, derisa pothuajse 1/3 atyne u largun. Edhe po të vazhdonte ky ritëm, sigurisht që do të kishim një grusht minoritarësh edhe sot. Por e dim se mbas erdhen edhe PASOK-u me një politikë, si me thanë, ma fleksible, edhe me një normalizim të fenomenit largimit të minoritarëve. Dua të rrim dhe pak të ky, po jo të largimi i minoritarëve, tani me largimi i shqiptarëve, pra emigrantët shqiptarë në Greqi. Në momentin që ata filluan të dilnin, të shkonin, të kapërcenin kufijt, ndoshta të nxitur, ata u mirëpritën. U mirëpritën sepse i shikonin si, pra grekët ofruan solidaritetin e tyre për disa njerëz që po ikin nga një vend ku kishin jetuar keq. Mirë, po kjo gjë ndryshoi. Kur ndryshoi? Si ndryshoi? Pse? Këtë pasqyrim e kam bërë i mbështetur në bisedimet me refugjatët shqiptarë dhe kryesisht mbi shkrimet e dëshmit personale të Arisil Koljas, arvanitasit të madh, si më thonë, të Greqisë. Dhe ai thot që vërtet pat solidaritet në fillim me këta refugjat që përshkreshin si viktima. Por papritmas, a jep edhe shembull konkret, sa është duan këtu për të thënë, papritmas kjo politikë filloi me ndryshu dhe më u dhan hapësinë jashtëzakonshme priftit kryesor grek, i cili nxori teorinë e paqëndrueshme për mendimin tim të një rreziku të ri shqiptar, që konsiston nga bashkimi eventual i arvanitësve, qamve ortodoks dhe refugjatëve shqiptarë. Të rinj.
frika ati kryesore ishte se këta refugjat shqiptar që ishin tashi po bashin me 100.000, do të shkaktojnë rilinjën e gjuhës shqipe ndër elementin shqiptar që llogaritej mbi 2 milion në Greqi. Pra, Sebastianos thoshte në qoftë se këta do të arrin me ringjallë gjuhën shqipe, atëre kemi një pakicë që ndoshta edhe s'mund të quhet më pakicë, sepse banë shumë. Dhe këto kanë mjavu kazmën themelit helen të shtetit grek. Atëre, në këtë moment, fillon një propagandë krejt tjetër dhe opinioni publik si zgjihet shpesh përpunohet nga këto mjete, nga këto. Dhe këtu fillon procesi ma poshtrues për shqiptarët i presionit ekonomik për ndryshimin e identitetit. Ndryshimin e fesë, ndryshimin e emnit, me fjalë tjera po përdoreshin metoda mesjetare, të cilat relativisht edhe po japshin rezultate, sepse ishte vunë në veprim i gjithë mekanizmi i presionit që mund të ekzistonte. Ne dim, baka shumë të gjithë kemi të njohur me këto probleme, por ka një diçka që në mjaft burime ose rrethe ka një lloj refuzimi për me quajt gjanat me emën. Dua të ndalim tek problemi më i mpret i marrëdhënieve Shqipëri-Greqi, që është çështja çame. Gjatë viteve të diktaturës u tha, nuk u fol, pra nuk u prek ajo çështje për hir të marrëdhënieve, për hir të inferioritetit, për hir të frikës, etj. Në momentin që Mitsotakis vjen në Shqipëri, takohet me Ramiz Ali në 1990, pra në vizitën e tij të parë, Ramiz Ali thot: Shqipëria dhe Greqia nuk kanë asgjë për të ndarë, ato nuk i kanë borxh njëra tjetrës. As në histori, as sot. Pra një deklarate pa imagjinueshme. Është një deklaratë taktike, politike, mund të themi e mirësjelljes, në funksion të hapjes marrëdhënieve, por në esencë është një mashtrim. Si për shumë gjanat e tjera, edhe ky është një mashtrim. Sepse nuk mund të thush se Greqia nuk na ka asnjë borxh. Ne tash që të mos i hyjmë në detaje, po ne e dim që mbi Qamërinë është bërë një genocid. Ne e dim që kur ata nuk pranuan pakicë kombëtare shqiptare. Ne e dim që ata s'pranojnë se kanë origjinë shqiptare arvanitasit. Ju e dini aty, e kanë thënë aty në shprehje, kur Çuderu i thot Starovës, nëse një ose disa grek dinë si gjuhë të dy shqipen, këte mund të dinë edhe spanjollët. Pra një mohim kaq brutal shpjegohet vetëm me favorizimin që i bante Evropa edhe me platformën e tyre nacionaliste. Për të ngritur çështje të tilla, që në fakt janë të vështira, të ndërlikuara, me një histori të gjatë pas, kur është momenti i duhur? Pra, Ramiz Alia nuk guxoi ta thoshte në 91. Mendoj unë që nuk duhej ta thoshte, ai ka thënë për qëllimit e veta, sigurisht, thjesht të ngushta politike, por besoj se edhe ju keni vure që unë e kam luftu në këtë libër konceptin e gabum, si kur qeveria demokratike nuk ka ba për Qamërinë asgjë. Qeveria demokratike duhet të pranojmë brenda mundësive të veta dhe brenda kushtizimeve që vishin nga kjo masë e madhe refugjatëve, ndaj të cilit duhet të kishim kujdes se mos po rikrijohen atmosfera persekucioni atje, dëbimi e tjera, janë bërë disa lëshime, po mendoj unë periferike, të paktën deri në vitin
1996, kur u vu një diskutim traktati i miqësisë. Do vazhdoj edhe pak të çështja Çame dhe do kaloj tani tek vizita e dytë e Mitsotakit në Shqipëri. Në agenda e takimit Mitsotakit-Meksik ishte shumë faqe, por edhe çështja Çame ishte pjesë e kësaj agende. Mitsotaki thot, Çamët e ardhur në Shqipëri janë kriminal lufte dhe Greqia nuk do pranoj të kthehen pas. Pra ishte çështja e kthimit, e marrjes së pronave, që kjo ishte pamë, por pas kësh pasur edhe një problem tjetër, që ishte mënyra se si Çamët trajtoheshin, pra ata nuk trajtoheshin si gjithë të tjerët. Pra duheshin filluar nga këto të parat, nga mënyra e trajtimit njerë, pastaj ndoshta duhet pretenduar tek se Reqi deklaron lidhur me problematikat në raport me Çamët, thot, nuk i shmangemi asnjë mundësie për të mbrojtur të drejtat tona. Për çfarë ka fjalën? Më falë, këto janë dy momente të ndryshme në histori, dhe kohore. Ajo Mitsotakit është në 92-shin. Deklarata së Reqit është 93-shin. Mbas 6 pikave të Mitsotakit. Çfarë ka ndodhur ndërkaq? Domethënë, ajo çështja e pronave ishte një mashtrim grek, sepse kur nuk kanë pranu edhe nuk do të pranojshin me e trajtu këtë problem. E thanë si retorik, por si praktik, kur nuk i kanë hyrë këtyre problemeve. E dyta, kurse zoti Reqi, në pyetjen e një gazetare grekere, i thot, a jeni gati, a jeni të gatshëm ta shtronin në forumet ndërkombëtare, i thot, kudo e kurdo, me qenë se ne mprojmë interesat tona. Por shmangja e grekëve nga trajtimi real i çështjes Çame mundsohej nga pozita jonë sigurisht edhe subordinume, sepse prej andej vishin edhe ndihma, edhe kushtëzimet nga të tjerët. Sepse marrëdhëniet greko-shqiptare kanë pas 3-4 kriza shumë të forta, të cilat i ka përqyn kufit e marrëdhënieve reciproke. E ne si do të shohim më vonë, kemi edhe ndërhyjmen dramatike të 97 të Turqisë e kështu me radhë. Pa, plus kësaj, Amerika gjithmonë që nga fillimi është një faktor kryesor, kështu thashë, si faktor jashtëm, i cili e menaxhon krizën shqiptaro-greke. Pra, nga ndërkombëtarët amerikan, po edhe të tjerë, kjo marrëdhënia shqiptaro-greke është quajtur si një marrëdhënie e brendshme apo ka ndërhyrë, na kanë mbështetur ose jo? Sepse loja që për mua ka qenë lojë, ishte kjo. Me qenë se lufta po vazhdonte në Bosnjë, atëherë ekzistonte gjithmonë rreziku që të zhvendoset konflikti edhe në jug të Ballkanit. Edhe unë jam i bindur që ishte faktori ndërkombëtar ose paralajmërimet e ndërkombëtarëve që e pengun këtë zhvillim. Pra, Greqia e luti këtë letër me shumë sukses, edhe në rastin e Përshkëpisë. Përshkëpisë, se thash Përshkëpisë. Të Gjirokastrës. Ka një, si thuash, leitmotiv të përsëritur në këto takimet dypalshe. Vazhdimisht grekët kërkojnë, pra trajtojnë çështjen e minoritetit grek në Shqipëri.
kërkojnë shkolla, kërkojnë gjuhën, kërkojnë deri edhe shkolla në Shkodër, që mund të kishte edhe atje minoritar. Në fakt, si janë trajtuar historikisht minoritarët në Shqipëri? Pse e përdornin grekët këtë kartë? Çfarë kërkonin? Problemi është ky që për llogaritja aty me sa kuptoj unë, ka qenë se na erdhë momenti i artë, kur ne jemi brenda në të gjitha strukturat në Shqipëri, kur ne jemi bashkë me Italinë faktor kryesor të politikës jashtme dhe të brendshme dhe të marrëdhënieve ekonomike, atër ne do të marrim maksimumin nga kjo situatë. Prandaj ta nguteshin shumë. Në çdo bisedë, pothuajse tema e parë ishte çështja e minoritarëve. Ata e bëshin sigurisht sidoqoftë për një presion psikologjik që na vendosnin neve në pozita mbrojtëse. Dhe nuk lejonin në asnjë mënyrë të hapnin problemin e shqiptarëve, jo s'po falas për refugjat, po për shqiptarëve autokton dhe të provincianëve, dhe ne ishim të detyruar me pranu tezën e tyne të një shoqënie homogjene. Pra ishte një lloj shpërqendrimi i vëmendjes, pra po merremi me minoritarët për të harruar çamat. Por neve çfarë bëm? Ose ata çfarë bën? Si ndikuan në hapjen e shkollave? Për shembull, rasti është shumë flagrant i Sereqit me Kaklaminas, me kryetarin e parlamentit grek, kur ai kërkon, thotë, ne duam që edhe 3-4 fëmijë ndukudër që të ndodhen në Shqipëri, të kenë mundësinë e shkollës së tyre, sepse duam që fëmijët tanë të rriten me ndërgjegje greke. Të bash një pretendim të tillë, stërpsher kulmi i arrogancës, po mendoj unë edhe i sjelljes njerëzore. Sepse ti që ke me 100.000 e që të gjithë janë të mendimi se deri në 2 milion shqiptarë me origjinë shqiptare, qytetarë grek, ti nuk hap asnjë shkollë dhe këtu kërkon për 3-4 fëmijë thotë nëse janë në Shkodër ose në Tropoj, unë du shkollë për ta. Pra ishte... Ka një detaj, ka një dallim. Ata do të investonin vetë për shkollën. Ne nuk mund të investonin për shkolla shqipe në Greqi. Është kështu apo? Jo, këto forma të investimeve, këto u diskutuan më vonë. Po, duke pasur mundësinë ekonomike, pra fillon gjithçka nga mundësia ekonomike. Sigurisht, ata problemi së pari duhej rregullu me anë të ligjit. Ne bam reformën e arsim dhe ne zbatum edhe dokumentin më të përparimtar në këtë aspekt të Kopenhagës. E megjithatë, ata kishin kërkesat e tyre konstante për spari prishjen e kufive të zonave minoritare. Dhe në këtë kuptim, sidomos për Himarin, ata ishin agresiv qysh në fillim. Qysh në fillim nuk e pranojshin Himarin për shembull si zonë që nuk është zonë minoritare. E kërkojshin si zonë minoritare të ishte. Do bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare për të rikthyer pastaj. Të dashur miq, publicitet. Jemi rikthyer në studio të dashur miq, po flasim me zotin Esat Myftari për librin Depërtimi grek në Shqipëri, 1990-1996. Zoti Myftari, më kanë bërë përshtypje disa detaje, më janë dukur shumë kurreshtare në libër. Për shembull, tregoni historinë në 93-shën, në mos gaboj, historinë e takimit Meksi Mitsotakis me tone të buta. Mbas këtyre takimi, ka një takim
zëvendës ministri i jashtëm i yni me zëvendës ministren greke, e me sa duket aty tonet nuk janë më dhe aq të buta, tonet thoni janë me tonet e ashpra, biseda është me tonet e ashpra. Pasi takimi, zëvendës ministri, në mos gaboj Mihill Marku, shqiptari, largohet nga detyra, pastaj largohet dhe nga vendi. Pak a shumë një histori e përsëritur, pak më vonë me të njëjtën zëvendës ministre greke. Juve jeni i pranishëm, kishit qenë pjesë e një grupi të përzier, siç thoni ju, shqiptaro-grek, ishte ngritur për përgatitjen e marrëveshjeve dypalshe. Në një moment diskutimi, zëvendës ministria greke thot, çështja Çame është mitologji. Ju ndërhyni dhe thoni, mitologji me dosje që shkojnë nga dyshemeja në tavan, që ecën me dy këmbë njeriu. 2 ditë më pas, ju komunikojnë largimin nga ky grup. Tani këto reagime, pra këto pasoja, si thuash, nga vinë. Ju thonin libër, nuk e di pse, por le të bëjmë interpretim. Në rastin e çuditërues, në rastin e zëvendës ministrit shqiptar. Ajo ishte që i kërkoi Mehillit të ishte i sinqert dhe i drejt për drejt, atër me qenë se kërkon që i jemi i sinqert. E kërkoj ajo vetë këtë gjë. Ajo kërkoj, edhe ky e sulmoi Greqinë për rastin e ligjit të luftës dhe për trajtimin e qamëve. Ajo e ndjeu vetën ngushtë, sigurisht, dhe u mundu me ja kthy me të njëjtat tone muhabetin, dhe mendoj se ishte një përplasje krejt e natyrshme e një malsori shqiptar që nuk i shmangej shfaqjes së mendimit të drejt për drejt dhe një cinike dhe arrogante greke, shumë pa edukat, Ajo e kishte vazhdimisht të sjellje kështu, ajo sjelljen cinike e kishte të shfaqur në gjitha takimet? Absolutisht, absolutisht. Edhe biles atëherë të ne qarkullojnë plot mendime dhe për njerëzish kompetent se ishte ajo personalitet brenda vetë organizatës Mavia, organizata për çrrimin e qeverisë, si natyrisht si antare kamuflume. Pra, ishte personi ndoshta më negativ që kemi pas në komunikimet direkte. Dhe unë për këtë qëndrim të Mihill Markut vetë e kam përgëzu me gjithë zemër, sepse i dha asaj një shuplak shumë të bukur. Filmbas kësaj, nuk e di arsye, ai atë e larguan nga ministri. E larguan, nuk iku. Absolutisht. Si ka qenë puna, nuk e di. Pandaj nuk mund të hyj në supozime, kurse për rastin tim, atëre unë, ashtu si thatë ju, unë i thash që çështja Çame nuk është mitologji. Po aty ishte edhe ministri, edhe ambasadori Caliqis, i Tiranës. Një ndërhyrje të vogël, para se të shkoja në Sarandë, se në Sarandë, me thanë do t'i drejtoja unë bisedimet politike, e starova atër ndodhështë në mos, kur ktheshte, a i do të bënte takim kokë me Çuderun, me qenë se do të këmbeshin mesazhet e presidentëve. Kur unë ja thash këto fjalë, ajo, si me thanë, reagoi si e skandalizume, edhe e mbylli biseden. I dha në fund bisedimeve. Edhe e lam që mbas 2 orësh do të bëshin si mbas dikastereve, se ishim nga 4 dikastere, ishim delegacioni madh. Te unë, ku do zhvilloshin bisedimet politike të këto me ambasadorin, edhe me të dërguarin e ministrisë së jashtme të Greqisë, nuk më paraqit askush. Edhe me ignorum. Dhe si që kam thënë, ajo me tha, kur pëndashim, me farë tha që nuk u paraqit
njerëzit e mitë e tij, sepse ato ishin dhënë shumë mbas mbetërinave të kishave palokristiane në Sarand. Ishte një aluzion edhe mbi baza fetare. I tash unë s'ka asnjë problem sepse nuk kam ndje mungesën e tyne. Ja, kështu shkoj kunj me kunj dhe masandej kur u kthym më thanë do të bash një intervistë në TVSH për të folur për takimin. Kërkova që s'pari të diskutohet çështja në kolegium dhe mbasi të kam konkluzionin e përbashkët, ta trajtojnë jo, tha, do shkosh tashi. Edhe shkova, unë thash ato fjalë që thash. Po ajo që më ka ba përshtypje shumë, ju kam thënë intervistuesin, nuk më kujtohet emri, sigurisht ishte i paralajmëruar, më tha të lutim të jesh i kujdesshëm se çfarë do të thush për takimin e Sarandës. Sepse sapo kishin marrë disa ndihma, prandaj. E pra, çështja ekonomike gjithmonë. Kur tha ai, Janullatës i ka ndërhyr do të na vinë 50 pako. Kjo ishte një zhgënjim i dytë me thënë drejtën. Edhe kur u ktheva të nesërmen, më thëtë ministri, thotë je përjashtu. Nuk më dha asnjë shpjegim pse po më përjashtojnë, por unë e kuptu. Po mënyra se si ishte raportu te presidenti Berisha është çështje e ndërgjegjës aty që ka raportu. Gjatë asaj periudhe që ju trajtoni në libër, ka pasur momente jashtëzakonisht kulmore që kanë pasur të bëjnë me përkeqësimin e marrëdhënieve. Për shembull, një nga rastet është edhe një prift, Krisostomos, i cili Krisostomos nuk mund të them që bënte propagandë pro-greke, po bënte propagandë anti-shqiptare. Absolutisht. Dhe ai deklaronte që kufiri është në shkumbin, dhe ai pas kështën dhe një shprehje shumë ekstreme dhe shumë guximshme, nga Papa i Romës do të vije keqja. Këto reagimet në raste të tilla ishin vetëm tonat, vetëm shqiptare, apo edhe ndërkombëtare? Kishte ndonjë reagim në Vatikan? Jo, me fal. Këto deklarimet e tia të fsheta. Ishin të fsheta, po ishin të vërtetuara. Të regjistruar edhe me za, po edhe me shkrime raportime që ishin marrë nga predikimit e tia në përkisha. Të gjitha këto, në mënyrë krejtë e natyrshme, tregoshin se ai ka shkel statusin e vet të një prifti, edhe u mor vendimi për të larguar. Një prifti i cili mund të zaventësojë me një tjetër, por jo, me mbzije pritin këtë rast greket, për të kriju një zhumë të madhe mbi gjoja persekucionin e ortodoksizmit në Shqipëri. Dhe ishte rasti i parë kur dalin me deklarata të hapta se Berisha ka ra, si thush, në ujnat e islamizmit ekstrem. Madje, sikur ka lind një lloj aleance midis Berishës e Serreqit, që përfaqësojnë muslimanët dhe katolikët e Shqipërisë kundër ortodoksisë. Me fjalë, ishte një paljaçllëk propagandistik që krijoi një farë tymi, një farë tynaje, krijoi, por vetëm në fillim, se mandej, kur edhe ne përhapëm versionin ton të real, reagimet e jashtme ishin pozitive. Pra prifti u largua, përfundimisht. Diskutohet që ai u largu, por atmosfera u acaru. Dhe ata, mandej shteti grek, sa ishte i përfshim në këto veprime, është e vështirë pas studiu, domethënë, dokumentacionin e përkatës, por e dim që u shtu doza e sulmeve, edhe e ngacmimeve deri ushtarake ndaj Shqipërisë, derisa përfundoi të
masakra e Peshkëpisë. Pra, periudha e dëbimit të Krisostomës dhe deri te masakra është e mbushur me ngacmime, me projekcione të ndryshme, që ne paka shumë i kemi përballuar dhe unë me plot bindje kam thënë që qeveria shqiptare i kam projt mirë interesat për atë periudhë shqiptare. Ky sigurisht është një libër i mbështetur, siç tham, në përvojën tuaj, pra ju keni qenë aty i pranishëm. Kur përmendni bibliografinë në fund, i referoheni edhe ditarit tuaj, që është një dorëshkrim. Sigurisht ka shumë, keni bërë kërkime, folët për arkivat, ka një listë gjatë me titull librash, jeni referuar, siç duket në brëndi, shtypit të kohës, midis fakteve të njohura prej jush, dhe fakteve të pasqyruara në media, në atë kohë, po dhe më pas, kujtimeve, a ka kundërthënie, apo... Jo. Jo. Konstatimi im është që sidomos gazetarët e gazetës Republika edhe TRD-s pjesërisht kanë qenë në brenditje dokumentacionit. Pra, supozimi im është që drejtoria e Ballkanit, e cila ka bërë një punë të mrekullueshme në përballje me presionet greke, her pas here këto burime të shtypit i furnizonte me dokumenta autentike. Ndoshta kjo mund të quhet ndonjë shkelje rregullash, po fakti është që shumë gazetarë i bishin, si me thanë, problemit mund në qendër. Po, mundësi abuzimi gjithsesi me faktet e kohës? Jo, me fakte jo, po me interpretime. Shikush e ka, për shembull, për greket, Gazeta Republika ishte një gazetë nacionaliste, shoveniste. Gjithçka që shkruaj aty refuzohej prej tyre. Kishim gazetat e tjera, sidomos AD-ja, pëlqeshte shumë prej grekëve, sepse këta mbaheshin si njerëz të dialogut evropiane, me frazologji të caktuar, po që në gazetën e AD-s ti nuk mund të një problemi real nuk mund t'ja vesh emrin e sakt, sepse operojnë me fjalë të përgjithshme. Diplomaci. Që s'thon asgjë. Kur ngjarjet ishin konkrete, për shembull, të thush ti duhet ta zhbllokoni situatën, ti s'ke thënë asgjë. Se kur don ti të krijosh simetri faji, e këte e përdorshin shpesh simetri faji, për efekte rifuqizimit tanë si parti që kishin bet pakic, e s'kishti influencë. Po, jeni duke folur për, si thuash, për shkrimet editoriale ose për komente dhe jo për informacionet. Unë e kisha falen thjesht për informacionet. Pra informacionet të deformuara, mundësia e informacionet të deformuar. Ekziston. Jo, unë mendoj që, e thash edhe njerë, shtypi shqiptar nuk ka vujt, as shtypi grek, nuk ka vujt nga informacioni. Ka pas departime, komunikime, e tjera, nuk jam në brendit të gjithë, po rezulton që kanë qenë e dijeni dhe mandej është pjesa tjetër e orientimit partijak, e për mos me hyrë në tjera, por ka pas diversifikim vetëm në fushën e interpretimit. Për mos me hyrë gjërave tjera, sepse në fakt nuk mundemi në një kohë televizive të hyjmë gjithë librit, ka dhe shumë detaje të tjera. Unë ju falenderoj që ishit në bibliotekë. Falenderit, Knesi. Të dashur miq, falenderit dhe ju që na ndoqët në këtë bisedë me Esat Myftarin, folëm për librin Depërtimi grek në Shqipni 1990-1996. Bashkë shihemi sërish pas një javë. Deri atëherë, çdo të mirë.